Ka pasur një përplasje mes kryeministrit Rama dhe Byrosë Kombëtare të Hetimit. Në fakt, ka qenë kryeministri Rama i cili është ankuar lidhur me hetuesit e BKH-së, të cilët i ka cilësuar si trimosha që nuk njohin, po themi, ligjin dhe është ankuar për etikën e tyre. E po ashtu ka pasur një reagim edhe nga ana e hetuesve të BKH-së, të cilët kanë deklaruar se kanë zbatuar vetëm ligjin dhe nuk ka pasur asnjë debat në institucionin e kryeministrit. Për folur mbi këtë përplasje të re, kam të ftuar në një lidhje direkt avokatin Romeo Kara. Zoti Kara, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit juve, Guri. Avokat, si e shikoni këtë përplasje mes kryeministrit Rama dhe BKH-s dhe sa e hijshme është që kryeministri të përplaset me një institucion hetues, kur në vetvete ka sekretar të përgjithshëm kryeministria, pra mund të ankohet zyrtarisht dhe pse duhet ta bëj, nëse ka pasur përplasje, dhe pse duhet ta bëj publikisht? Tani kemi dy palë që thonë jo të njëjtin variant. Pra byroja prononcohet që ne i kemi dorëzuar armët. Kryeministri thotë që jo. Megjithatë, unë di që armatimi është pjesë e tyre, punës tyre, dhe do të ketë procedura të veçanta kur ata dorëzojnë armët. Nuk mendoj se çdo punonjës i kryeministrisë ka imunitet. Kemi pasur edhe arrestime, mund të jetë nevoja nesër të bëjnë arrestime, edhe brenda Parlamentit Evropian, edhe brenda zyrave të tjera, pra imunitetin e ka personi, po jo gjithë godina, për mendimin tim. Edhe njerëzit që punojnë godinë. Megjithatë, unë i shoh këto përplasje si përplasje ku po fillon të zbehet dominanca e njërit pushtet, pra e pushtetit ekzekutiv, dhe po rritet një pushtet i ri që deri tani nuk ka qenë i pavarur, por po tregohet i pavarur, po krijon integritetin e tij hap pas hapi, që është pushteti i drejtësisë, dhe në këtë rast i strukturës posaçme, ku bën pjesë BKH-ja, e cila është në varësi direkte të strukturës posaçme, si një polici gjyqësore e veçantë, pra që nuk varet nga policia e shtetit, këtë do ta kemi parasysh, po varet direkt nga struktura e posaçme. Më vonë ne do ta njohim mirë fuqinë e kësaj policie gjyqësore, që merret dhe me hetimet, po të merret dhe me punën operacionale në funksion drejtësisë, sipas nevojave që do të sjellin procese ndryshme. Në fakt, një nga, më fal që ndërpres, një nga propozimet ose një nga platformat që kishte kreu i ri i SPAK-u tashmë Klodian Braho, ishte edhe kjo që tha që ne në të ardhmen duhet që BKH-ja vet t'i bëj vet të gjithë ekzekutimet e masave, pra të mos varet më nga policia, po të shkoj vet direkt dhe të bëj të gjithë ekzekutimet e masave. Pra është një projekt që edhe kreu i SPAK-ut e kishte si ide. Besoj ata kanë si ide, unë e kam shprehur ati tani është dhe mundësia, jam i bindur që ka pasur më përpara. Unë e kam shprehur këtu disa vite më parë që ata të kenë dhe një forcë operacionale dhe të realizojnë, ta mbyllin të gjithë qarkun brenda vetes tyre. Pasi fut ujë shumë bashkëpunimi me policinë. Pra kemi shumë drejtues të policisë, të cilët nuk janë certifikuar nga ana e besimit, pra nuk janë me integritet dhe mund ta themi me gojën plot, edhe janë kriminalizuar vetë. Pra, kjo edhe pse mbas ligjit e gjithë trupa policore është në varësi të prokurorisë, përgjithësi, po dhe SPAK-ut, sipas nevojave që ka kjo prokurori, megjithatë, ky është realiteti shqiptar dhe për këtë arsye kam shprehur jo se kam një kundërshtim me drejtuesin e ri të BKH-s, por e kam parë si një risi që mund të sillte Gledis Nano, i cili është mjaft i përgatitur në pjesën operacionale. Mund të realizonte më së miri këtë punë, po besoj se edhe drejtuesi i ri do të realizojë këtë punë. Rëndësi ka që ata të krijojnë kapacitetet e duhura, të shtojnë numrin, edhe 100 nuk janë shumë, nga 60 të shkojnë 100, po të paktën duhet të kenë një forcë mjaftueshme operacionale në varësi të tyre dhe që të mos dështojnë më operacionet që kanë pasur. Për shembull, Hetimet ka qenë në rregull, kur ka ardhur puna për bërë arrestime, pastaj kemi pasur dalje të sekreteve etj etj. Mendoj që në të ardhmen do krijohen këto mundësi, domethënë, siç kemi një trup policore pothuaj 11.000 e ca veta, edhe struktura e posaçme do të ketë një trup OPGJ-sh, hetuesish, po dhe forcën e saj operacionale, në mënyrë që të plotësojnë të gjithë ta kenë në funksion detyrës, nëse detyra e kërkon, misioni i tyre kërkon, ligji e kërkon, dhe për të zbatuar deri në fund dhe për të ruajtur integritetin e hetimit dhe të procesit penal, patjetër që shumë shpejt do kompletohen dhe me atë që nuk e kanë. Është një konstatim shumë i drejtë ai që ka bërë kryetari i ri i strukturës dhe shpresoj ta çojë në një nivel më të lartë dhe në një nivel edhe më të avancuar punën e strukturës. Avokat, në fakt në reagimin që pati Rama të lë të kuptosh, po themi me një lexim të shpejtë që ai nuk është dakord shumë me punën që po bën BKH-ja dhe në një të ardhme mund të ketë ndërhyrje. Besoni që do lejohet që të ndryshojë, po themi, mënyra se si vepron SPAK-u dhe BKH-ja dhe të kufizohet veprimtaria e tyre? Po qoftë se zotëria mendon se po i preken kompetencat, unë besoj se ato janë të parashikuara në ligj. Në qoftë se struktura zbaton ligjin dhe disa procese pastaj të krijojnë shqetësim si person, po jo ligjit, dhe të mundohesh që me forcën e kartonit të zhbësh drejtësinë, unë mendoj që ato do ta donte çdo njeri që është në hall e problem. Dhe kjo e vë Ramën në pozitë vështirë, se është si të pranojë që ka probleme. Megjithatë unë mendoj që do ta ketë pamundur. Ka forma tjera për të mbajtur gjallë drejtësinë në Shqipëri dhe hap pas hapi dhe këto forma do të dalin, pastaj do t'i shohim me radhë. Edhe pse dukemi si një popull i mbaruar, i pa emancipuar dhe i civilizuar sa duhet për të mos lejuar këdo që t'i preki parametrat e drejtësisë. Parametrat e drejtësisë shkojnë në paralel dhe janë kusht për parametrat e lirisë, dinjitetit, prosperitetit dhe çdo gjëje tjetër. Ne do ndërtojmë një shtet ligjor ku ligji nuk është në këmbët e qeveritarëve, po mbi kokën e tyre dhe barazi para ligjit. Përkundrazi, ndryshimet që unë propozoj të bëhen dhe duhet të bëhen patjetër, dhe do bëhen në të ardhmen, se çdo natë ka fundin e saj, do të jenë që kurkush mos ketë më mandat, qoftë ky kryeministër, president apo antar qeverie, me gjendjen ku jemi zhytur ne sot në këtë korrupsion të padëgjuar, për masat e cilit kanë marrë dhenë dhe po na çojnë në zhbërje totale. Në qoftë se vendet tjera kanë disa imunitete për arsye ndryshme, ne s'do të kemi fare. Dhe arrestimet bëhen edhe në sallë parlamentit, edhe në zyrat e qeverisë, si ta shohi të përshtatshme struktura dhe gjykata. Ato kemi lënë për të vlerësuar, atë kod kemi, kod penal, kod procedure, dhe kushtetuta në nenin 17 dhe 18 flet për barazim para ligjit dhe mos diskriminim. Këta përfaqësuesit tanë nuk mund të jenë më privilegjuar se ne që votojmë ata. Pra, në qoftë se flasim kushtetut për barazi para ligjit, ata nuk janë barabartë para ligjit si ne. Të gjithë imunitet s'mund të marrim, se ndryshe zhbëhet doktrina penale se lejon e quan çmenduri gjë të tillë, po atyre kemi dhënë imunitet për të folur, për të bërë detyrën, po jo për të pasur imunitet dhe paprekshmëri nga veprat penale, nga shpërdorimi i detyrës, vjedhja, tjetërsimi, shkatërrimi, rrënimi i ekonomisë të popullit dhe parave publike të cilat transferohen në offshore dhe në subjekte të paligjshme me pushtet në Shqipëri. Kështu që mund të ketë ndryshime tjera. Ka rëndësi që ne të jemi të mirë orientuar, që kushti bazë për të bashkëjetuar në këtë tokë që quhet Shqipëri, do të jetë mbi të gjitha drejtësia. Për këtë ju them militantëve, bëni pyetjen vetes, është partia apo vendi? Partia apo populli, partia apo drejtat e njeriut. Dhe për të ju them militantëve dy krahëve të qepin gojën se e kanë qelbur kaq shumë në këto 35 vite sa ata kemi të padurueshëm, nuk kemi të padurueshëm përpjekje për drejtësi. Ta mbyllin gojën një herë e mirë, domethënë. Ta mbyllin pusetën e tyre, e cila e ka kthyer parimet në interesa dhe idhullin edhe liderin e kanë kthyer në fe, partinë e kanë kthyer në lule mos më prek, interesat e saj, ndërkohë që ne kemi këto organizime politike për t'i shërbyer më mirë vendit, progresit dhe këtij populli. Dhe kanë mbjellë pafund frymën e përçarjes. Kjo retorikë e vjetër duhet të marrë fund. Zëri ynë duhet të çohet më lart se zëri i militantëve të molepsur, që nuk janë pa logjikë, por me vetëdije të plotë kanë shtrirë interesat personale meskine mbi ato të vendit, të popullit dhe drejtat e njeriut. Pra janë bërë një barrë, për mua vendi është peng, është i pushtuar nga kjo lloj e keqe, domethënë, e cila duhet të marrë fund në bazën e piramidës që janë militantët, po dhe majën e saj që janë politikanët me pushtet. Avokat, është zgjedhur kreu i SPAK-ut, i cili është Klodian Braho. Çfarë vutë re në gjithë atë procesin e zgjedhjes së kreut të SPAK-ut? Pra, çfarë ishte një gjë që ju e patë dhe menduat pse duhet të veprohet kështu? Unë nuk paraflas in advance, domethënë, përpara se ndodhë diçka. Megjithatë, diçka mund t'i ofroj që struktura do të vazhdojë siç ka qenë, mbase edhe me ritëm më të shpejtë. Klodian Braho shpreh dhe jep garanci që struktura do të vazhdojë në ritmin dhe në motivimin që i ka dhënë Dumani. Po ta vini re, tha nuk gjej asnjë të metë Dumani, pra do të vazhdojë në rrugën e tij. Ata kanë pasur një frymë grupi tani së fundi, do ta kenë prapë. Besoj se Dumani vuri një stek të lartë, e cila do të jetë, s'do të lejojë këdo që të shkoj pas, të bëj hapa pas. Sado që do të mundohen, por kemi garant edhe partnerët ndërkombëtar, sidomos ata amerikan, për këtë të jeni të bindur, vëmendja e tyre është e shtuar, janë prezent dhe për fatin e atyre që duan drejtësi dhe duan Shqipërinë tamam, ky është një fat për ne, dhe për fatkeqësinë e atyre që të cilët po ikën nga duar pushteti i paligjshëm që kanë pasur deri tani. Avokat, a ishte e nevojshme prania e gjithë ambasadorëve në këtë proces? Pa dyshim që ishte e nevojshme. Mendoni që me termin sovranitet do të lëmë se në Shqipëri sovraniteti faktik është sovraniteti i krimit në ekonominë, politikën, në gjitha fushat, edhe në media. Dhe mendoni që ne si një vend i vogël, por në një nyje të rëndësishme gjeopolitike, të konceptuar sakt nga gjeopolitikanët britanikë që në fundin e shekullit të 19 dhe fillim shekullit 20, do të jemi larg ndikimit të politikave të mëdha, për më tepër që ne duam të hyjmë, duam të integrohemi në familjen e tyre, familjen euroatlantike. Edhe vetë shtetet europiane duke hyrë në Europë, Gjermania, Franca, Britania, e cila u tërhoq pasi s'ishin dakord, kanë dhënë një pjesë sovranitetit për t'u bashkuar. Të 50 shtetet amerikane që përbëjnë United States kanë dhënë një pjesë sovranitetit. Kështu që ne duhet të mësohemi, bashkëpunimi është bashkëpunim, ata kanë interesat e tyre, siç kemi edhe ne tona, dhe nuk mundet që interesat e krimit prevalojnë mbi këto interesa. Aleatët tanë deri tani kanë qenë garant të sigurisë tonë, jo vetëm si Shqipëri, po dhe si popullsi shqiptare, përfshirë dhe Kosovën. Dhe deri diku janë dhe garant mos na humbi kjo shpresë. Duke parë në realitet, duke njohur dhe mirë nën tokën që këtu krimi po trimërohet dhe po del hapur. Dhe ka kapur dhe pushtete që dikur kanë qenë të ndaluara për t'u qasur e për të dalë kaq hapur. Domethënë, është trimëruar shumë, pasuruar shumë, po dhe fuqizuar shumë kompetenca. Kemi jo pak deputetë dhe qeveritarë të cilët janë zëdhënës direkt krimit. Dhe kjo gjë shihet me shqetësim tek aleatët tanë, të cilët nuk besoj se do të lejoj të vazhdojnë të rrugën. Dhe për vendet vogla ka shumë rëndësi një ndërhyrje duhur nga jashtë. Pa i më tepër që ky krim gjen shpesh herë nën dhe bashkëpunim me forcat anti-europiane, antidemokratike, që nga Rusia, Irani, Kina apo vende tjera. Andaj është më e thellë. Gjithmonë e keqja gjen lidhjen e saj, solidarizohet më shpejt, por besoj njohja e situatës është e qartë për aleatët tanë dhe për këtë arsye ata i dhanë një rëndësi, se e dinin momentin, rëndësinë e zgjedhjes së njeriu të duhur në kohën e duhur për të shmangur presionet e shumta që kanë qenë mbi këtë strukturë dhe deformimin e vullnetit të KLP-s. Besoj u zgjodh njeriu i duhur. Dhe faleminderit atyre që ishin atje që dhanë kontributin e tyre. Zoti Gara, si e pat vendimin e Gjykatës Kushtetuese e cila pezulloi vendimin e Gjykatës Posaçme për të pezulluar nga detyra Belinda Ballukun? Për të mos i lodhur njerëzit, mendoj që edhe vendimi i janarit do të jetë në këtë vazhdim, pra për mua vetëm po ndodhi një çudi, do të mbyllet konform vendimit të djeshëm, por konstatoj që nuk e di si kanë bërë gjykimin, por arsyetimi është i pavlerë, i paplot, duke shkelur procedurën, pra është pa arsyetim dhe nuk ka pasur proporcionalitet. Pra ka vlerësuar prekjen e kompetencave të kryeministrit, por nuk ka vlerësuar prekjen e integritetit të procesit penal, që duheshin vlerësuar të dyja në ballafaqim me njëri tjetrin. Këtë gjë e di shumë mirë dhe e them me siguri të plotë. Kështu që unë mendoja që do të ishte një gjykim më i gjatë, do të bëheshin të dyja brenda një dite, se nuk mund të jepej ky përfundim pa gjykuar në themel realisht të gjithë procesin se si në çfarë gjendje është hetimi dhe pse e ka kërkuar struktura e posaçme dhe pse e ka marrë, e ka miratuar gjykata duke marrë një vendim të tillë. Kjo pjesë nuk është trajtuar, do trajtohet në janar. Logjikisht, domethënë, duhet vepruar kështu siç po them unë. Megjithatë, kur ne nuk i zgjedhim vetë gjykatësit, pra populli nuk ka të drejtë të zgjedhë më as avokatin e tij, përfaqësuesin e tij, jo më gjykatësit, po zgjidhet si një kompromis pushtetesh, tre nga gjykata lartë, nuk e di çfarë përfaqëson gjykata lartë në këtë rast. Po duhet parë se kush e emëron gjykatën e lartë, po dalë se prap politika ka ndikim aty. Tre nga kuvendi dhe tre nga presidenca. Kështu që duke parë përbërjen politike, domethënë, mendoj që ajo gjykatë sapo na dha një sinjal që ndryshimet e shpejta politike që duhet të bëhen në Shqipëri, për Shqipëria duhet besoj se ka të nevojshme një revolucion të drejtësisë, duke përfshirë këtu dhe ndryshimin e kushtetutës dhe të mënyrës të ushtrimit sovranitetit të popullit. Pra, ky sovranitet me përfaqësim me deputet ka marrë fund për momentin, duhet t'i drejtohemi sovranitetit të drejtë për drejtë, pra me referendum, dhe aty t'i zgjedhim dhe ne gjykatësit me një ballafaqim jashtë pazareve të ngushta politike, ballafaqim referendar. Kështu që do jenë disa, besoj një pjesë e kushtetutës duhet ndryshuar, pasi shpreh kompromiset politike që kanë mbajtur gjallë këtë sistem amoral politik 35 vjeçar. Pra, shohim në të ardhmë. Nëse kjo gjykatë do të vazhdojë të mos gjykojë, atëherë ajo që ju kam thënë dhe herë tjera dhe juve personalisht, populli ka për detyrë të ushtrojë sovranitetin e tij në mënyrë të drejtpërdrejtë. Avokat besoni që SPAK-u do kërkojë ndonjë masë tjetër pas këtij vendimi Gjykatës Kushtetuese ndaj zonjës Balluku apo do presë, po themi, përfundimin e hetimeve dhe ta hetojë në këtë mënyrë siç po themi ende në siç është ende në detyrë. Pra do presë ta hetojë në detyrë apo do vendosë ndonjë masë tjetër dhe do ia kërkojë Kuvendit, po themi, heqjen e imunitetit. Si e shikoni këtë çështje? Nuk duhet të ndalim ke personi i veçantë, se s'bëhet fjalë për Ballukun. Ky vendim nuk e vë qeverinë në shinat e ligjit, se duket sikur i merr kompetencë, jo nuk i merr kompetencë. Zbatimi i procedurës penale do të jetë barabar për të gjithë. Dhe nesër do të iknin, do të fluturonin ministra të tjerë. Dhe ta dinë ministrat, siç punoj unë, ti apo kushdo tjetër, duke zbatuar ligjin, me frikën se mos e shkel ligjin, me merakun se mos bën padrejtësi etj etj, ashtu do të punojnë dhe ministrat. Përkundrazi ata do të punojnë në pozita parimore dhe ligjore më të larta se ne të tjerët. Po kështu duket sikur ata kanë një imunitet edhe qasja e drejtësisë karshi tyre është thjesht në letër dhe jo në realitet. Dhe kështu e kthen të gjithë konceptin e luftës kundër korrupsionit, që është një luftë radhë parë kundër pushtetarëve të nivelit të lartë. Korrupsioni buron nga lart, nuk e pjellin rojet e ndërmarrjeve. Buron nga lart, bekohet nga lart, frymëzohet nga lart, garantohet nga lart. Pikërisht kjo ndodhi tani, u garantua nga lart. Prandaj kemi nevojë kështu e bën të pamundur. Atëherë ta lëmë drejtësinë, të luajmë me portë bosh, e ta mbajnë shtetin vetë, ta gëzojnë vetë edhe ne t'i drejtohemi zgjidhjeve tjera. Pra nuk e pranoj dot sfidën. E pranoj 10 vjet me fjalë sfidën kundër korrupsionit në momentin që s'e kishte afër vetes, kur i vajti ke dera, bëri anullimin e lojës. Po tani është vonë. Është vonë. Ne na kanë ikur shumë vite jetë, brezit tim dhe brezit tuaj bashkë, por çdo durim e ka një kufi. Qoftë se nuk lejojnë gjykatat, atëherë bëhet gjyqi popullor dhe t'ia lyejë fenë kësaj punës. Dhe pak e kanë. Kështu që të gjejmë gjuhën me të gjitha forcat që janë progresiste në kuptimin e moralit, me integritet, që e shohin Shqipërinë mbi të gjitha, ligjin mbi të gjitha, të drejtat e njeriut, e dinjitetin e tij mbi të gjitha, dhe të flasim me të njëjtën gjuhë, të jemi sintoni. Ky është mision, kjo është detyrë. Nuk është thjesht të mbushim emisionet edhe të kalojmë kohën. Unë nuk e shoh si të pashpresë situatën, pavarësisht që është e vështirë, këto janë sfida, dhe as nuk e bëj këtë punë thjesht për të qenë i pranishëm në media. Jo. E bëj këtë punë për të dhënë një kontribut me qëllim të qartë. Ne duhet të emancipojmë ata që nuk e kuptojnë, ata që s'duan pastaj që tjetër. Zilja bie për ata që kanë vesh. Ne duhet hapim ato vesh që janë mbyllur jo me dëshirë. Ai që mbyll me dëshirë pastaj është vetë problemi. Nuk është pjesë e zgjidhjes së problemit. Por, sido që duket, gjithmonë do të vijë një moment që të gjitha këto lëvizje për të na kufizuar drejtën për të pasur drejtësi dhe për të qenë barabartë para ligjit, që anglezët e kanë zgjidhur që në vitin 1017 me Johnin e Madh, të gjitha këto do të çojnë në një krizë, do të zgjidhen punët pastaj. Thjesht ne duhet të jemi të emancipuar për të ditur si të kërkojmë të arrijmë të fitojmë dhe të mbrojmë drejtat tona. S'mund të jetojmë gjatë duke mbajtur sipër kokës qeveritar që janë mbi ligjin. Ligji s'mund të rrijë në këmbë të tyre, por duhet të jetë mbi kokët e tyre dhe kokët tona. Nëse ligji është në këmbë të tyre, ata janë sundimtar pastaj, nuk janë më qeveritar. Dhe me sundimtar. Nuk është dinjitoze ta mbyllim jetën si pjesë e një populli të nënshtruar që jo vetëm është i pavetëdijshëm, por dhe kur ja thua të vërtetat, nuk pranon t'i përqafojë, pra. Nuk i del i tepër dinjiteti vet. Ky është halli i madh, por besoj se s'do të jemi deri në këtë gradë. Avokat, kam dhe një pyetje të fundit. Si e gjykoni, pra si e keni parë këtë përplasjen e fundit në Partinë Demokratike, ku Salianji ka kërkuar dorëheqjen e Flamur Nokës për shkak, po themi, të atij gabimi që ndodhi ose më saktë nuk e di si mund ta quajmë që i dhanë votat Endri Shabani dhe ai u bë avokat i popullit. Ndërkohë ata i tërhoqën, por pra çfarë po gatuhet në Partinë Demokratike, pra si ta shohim këtë lëvizje dhe a duhet dikush të mbajë përgjegjësi që 35 deputetë të firmosin dhe thonë kemi firmosur pa dashje? A ishte një gabim që i kushtoi dhe vetë atyre që e bërë. Për arsye se nëse do po flasim për drejtësi e për parime, duhet që t'ia delegonin kompetencën e zgjedhjes së avokatit të popullit vetë popullit. Siç kemi folur ne, nuk besoj se janë më juristë se ne, më qytetarë se ne dhe më të përgjegjshëm se ne që flasim. Kam vite të tëra që them, minimumi si mund të zgjedh unë avokatin e Gurit, si mund të zgjedh unë avokatin e dikujt tjetër. Nuk është opozita populli, që e kanë lënë si pjesë e kompromisit. Kjo është e padrejtë, jo dinjitoze. Dhe aty rreh gjoksin çdo njeri nga opozita kam dhënë unë më kontribut në opozitë. Në fakt, s'të takon ty. Ti shko bëhu avokati i opozitës. Edhe sikur të isha vetë atje. Duhet të votohesh në popull. Dhe jesh avokat i gjithë popullit. Ti nuk shkon atje për të mbrojtur interesat e opozitës. Pastaj, këtu është një koordinim jo i këndshëm, domethënë që bie era mish thiu themi ne, i merr të tëra votat e duhura, firmat e duhura nga deputetët e opozitës dhe merr të gjitha votat e pozitës. Pra, janë marrë vesh të dy palët për ta zgjedhur këtë person. Dhe pikërisht personin që pretendonte se ishte anti-establishment. Megjithatë, nuk i njoh mirë të gjitha prapaskenat e PD-së për të thënë kush ka të drejtë nga këto persona që përmendi. Por ajo që unë shoh është që aty ka nevojë të qarkullojë ajo elitë që dështoi në këto zgjedhje, nuk frymëzoi, nuk motivoi dhe që po del në prapaskenë që është në pazar me pushtetin, domethënë. Po bën lojë jo të sinqertë. Por duhet të kem më tepër njohje dhe të dhëna për të thënë që është kjo gjë apo ajo gjë. Po çfarë konstatoj unë, çfarë nuas unë është kjo domethënë. Kështu që nuk marr dot krah për të thënë kush ka të drejtë ose jo. Por që ka qenë një kompromis si për kodin zgjedhor dhe në këtë rast ne po japim firmat, ne të tjerët po e votojmë në unanimitet të plotë. Kështu që ne do të kemi një person i cili nuk avokati i popullit e ka emrin, por që nuk zgjidhet nga populli. Pra, do jetë avokati i këtij establishmenti. Do përfaqësojë ata që i dhanë firmat dhe ata që i dhanë votën. Më tepër është e kotë të flasim për këtë temë. Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit ju, kënaqësi për mua dhe gjithmonë i jap rëndësi intervistave të tilla, pasi mendoj që duke u acaruar situata, është e nevojshme të frekuentohen dhe nga vetë ata që janë të interesuar në YouTube, portalet që duken të vogla, kanalet e YouTube-it si ky i juaj, të cilat përcjellin një opinion edhe më bio, të papërpunuar sipas interesave meskine që kanë televizionet e mëdha. Për këtë ju uroj sukses. Avokat, faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.